kurt më herët që të atë dytën keni qenë në shtri edhe që shpesh ju kanë marrë në biseda informative. Po. A ju kujtohet çfarë pyetje kanë qenë, çfarë biseda? Po. Kështë ishtë tash se une e di edhe mu që kam kanë pyet, po edhe kolegë. Për shembull, e kem pas aty një shok, një farë Bajram Muleta i Drenicës. Ai ka qenë me fakultet gjuhë shqipe 28 vjetë t'i ka pas. Ai ka hek shumë makeci. Për nësysi se ato e ngarkojshin, thëjshin shka bojnë këta, tri t'i ki fajet, si t'i prishtin. Në mëdhën, ja ngarkojshin edhe ato na që ishin ma tri. Si. E, mu kryesisht për familje, çka ki këto, çka ki Gjafer Shatrin, çka ki Sali Shatrin, a ke po në i herë, a ke kryesisht këso, jo ma shumë, diçka. Fotografi e moj men, që mi patën që do fotografi për i shpije, se na dulem atë ditën që për shkova ushtarë në fotografi, po ato sënë kur janë ndreqë të fotografisti, mi qunë në post. Fotografit më thiri në zyre, në maj me në shisod, a i kapetan, në koni farë kapetan Jerković, shumë i poshtër, ka qenë për shqiptarë. Edhe më pytë ke të është në bazë fotografisë për antarë familjës, ku shë ky, për gjitha ta, a është në shkollë, ku është shkollë, që së pytis. Po të them, a i ka qenë i poshtër për nësysë, vetëm shqiptarët, kur delëshim me bëhat atë hapin ushtarak në mëngjes, vetëm shqiptarët i pytë ke për ditarë, a ke për cilë për omditarin, edhe shpjegona tjertë jo, në mund tjertë kërkush, edhe dyqysh në njërë në qëmuse, u shike që është shumë sërbë malë. Në Novisat kem nej pak, nuk kem pas, në Rajlovc, na kem pas fat. Në Rajlovc ka qenë komandant baze Anton Tus, ka qenë një general, që ma vonë u po general, që ka qenë një pari që pa të shku në Kroaci, se ka qenë Kroat, bile u folke që ajo është arbresh me përjare i zarës të asje, edhe pa të shku në luft në Kroaci. E në nuk e dishim ma vonë të një më në mesh, po në Shqiptarën, për gjithësi që imi konë në Rajlovc, nuk në kanë, asë njoni nuk ka pasë në i pasuaj. Pse? Në bëjshim dëshere, në që ishin raport aty, po raport i kryesuar e konë taj. Në onë, me shku taj, aje këthejke me një masë të vogël, shamull, tri here me fshi toaletin, jashtë radhës, ose qësë mosat vogla, por jo në Burgosje, që është ka ndodhë në kazerma tjera, në milion vetëmi, me shumë ditë. Edhe një insert që rovër, kur kam qenë të sëmbar, kur kam shku, musëm ka ndonë armë heqë. Dëmonë, edhe ushtarë tjere delëshin me armë krejtë, unë e mas t'yne, që është të shkojsha, e këm pas i shok, një Farasan Osmanaj, edhe a i stogut që këm shku me ta, kur e fshi i ka i pushkën, i në mojsa. Si? Edhe me arsutim, të ishtin që nuk kemi, e sa t'na vinë, tjera, që shka pas, jo i Kustavija push, ato jo në kondë të push dvjetra, do M48, të ishtin, e nuk këm pas push fare. Në Rajlovc, po, më kanë ngarku me pushk, po atje jo. E në kohën kur keni qenë ju në ushtri, a keni pas informat që atë grupit tjetër mostare kanë Burgos? Kështu, ka qenë situata. Se ne jemi konë
në gjinin e lidhjeve, teleprintarista, i thëshin. Dhe aty ku punojshim, kishim kontakte me telefona. Dhe në momentin kërë në Burgos, ata kemë pas kontakte me ta. Kemë pas kontakte me telefon, kështu, se në konë shokë mirë, në momentin kërë ishim Burgos, ata, na kemë të ndu, si kur gjithë herë, me marë, zakonisht, kërë ishim në ndrimin e natës, aty, falëshim gati të natën, dhe nuk kemi mujtë. S'kemi mujtë, nuk e kemë ditë na arsyen për çka, ma vonë një shok i tyne, që na se kemë njoftë, që ka që një pa Burgosën, është lajmëru dhe ka thonë që mos i thirë një ma. Mos i thirë një ma, na kemë kuptu që diçka ka ndohë, por nuk e kemë ditë çka. Edhe mandej ka që në shtypë, që atje është Burgosën, në shtypin e ushtrisë, që ka qenë ai shtyp periodik, gazetë ushtrisë, që atje u burgos një grup i madh mbështar, gjoja që ka ndasht me bo komplote, me helmu ushtrinë, do gjona shumë palidhi, dhe ju me emna, nuk i kishin pas qitë me emna, por si ngjarje, e na e kuptum. Po nuk e dishim sa e ndënu, kush sa që është si, tek mas që kanë kry ushtrin, e kom taku u avdurshës të zonën, edhe më ka të rëgu për ato, edhe që kanë hjek, edhe që kanë vujt, edhe që që kanë falë asë një ditë. Prej, këto denimet ushtarake, shumë zërë janë amnistu. Bile kur kanë bo ankes për amnistim, kush ka bo, kanë dodhë, ja kanë shtu denimin. Shtu. So, para me qëndru një vit? Unë kam qenë me atë grupin 12+3 ishin. 12+3, ata që ishin një vërtetim që është e registru në fakultet, i ma ishin 12 muj, plus 3, me i kryjë masjet e kryjë fakultetin. Ashtu ka qenë, shku që une më kara me nejë dikur në 10 muje 20 dit. Pra shku se atë pushimin që kom pas, se kom shku të zuhic, kam qenë vetëm 4 dit në shpi, me pa të mit, në kohën kur dëjshë me marë, në fund dëjshë me marë pushimin, erë një fashkurtimi, ata i të ishin skraqeni, erë një fashkurtimi, për atë gjenerat, jau falen dikon 20 dit, përgjësi, jo veç mu, për kush shkuun që atë fardate, edhe i kom majtë 10 muj e 20 dit. Jëmë shumë e 13 qërshorë, vitit 1983, a kam shku në korik të me 16 korek, vitin 1982. Pas ushtris, jështë keni vazhdu fakultetet, si kanë qenë që ato vitin Prishtin, si keni ka du kohan? Vitet e studimeve, sidomos jeta konvektor është jeta me e mirë që mundet me përjetu njeri. Për asy se në konvekt zënë shok edhe shoqës sigurisht të kejtë anëve të Kosovës, jo vetëm Kosovës, të ka pas Preshevës, ka pas të manit zi. Dhe jeta e konviktore, organizimi jetë konviktore është një specifik e veçantë. Onë nuk e ki ma me ta përgatit ushqimin në ona atje ose dikush tjetër, na kem pas menzën. Që shkoj shim menzë, po menzësin në ta shkeme bo vetë. Në konvikt, për herët parë, për disa, që disa mojnë atërën edhe në shpip, po për herët parë, që shkoj unë,
është me mojt atë rënin shtëpjak, me qitë qaj, kër e ki radhen, me maru qajnë shrugve, me qitë qaj, me ndreq krevetën, me që, që për shumë ato ti ka përgati dikur shpi, po ato jo do është, tash me vetë. E, po sasaj, kon jetë shumë e mirë, që kur mësojshim, mësojshim bashkë, kur delshim, delshim bashkë, kur bëjshim hajgare, bëjshim bashkë. Të gjithë ishim i farë jetë shumë e mirë, që ajo jetë edhe mas në mrapa studimeve. Për që si jetë studentor është e mirë, mirë po edhe fati jonë si gjenerat, edhe aty fillon problemet. Fillon problemet e në gjareve të vitit 89. Unë kam qenë në përfundim të studime atërë, por viti i fundit i studime, ku i kemi përjetu ato dhe i mbajmë në mirë. Në më në greven e minatorve, ka qenë fjala për ndërimet kushtetuese. Ndërimet kushtetuese të dhunshme, të cilat Serbia i imponoj me forcën e armëve, edhe tankë. Unë më i menë që është interesant me i përmenë dy momente, të cilat jënë më mërmenja interesant të mbesin të treguara, që janë edhe të shkruara, se unë i kom shkru këto. Pra momenti kur ka arë delegacioni Serbisë në Fakultetin Elektroteknik për t'i bin studentat në lidhje me ndryshimet kushtetuese, që Kosova nuk humba zja, që është avancim i autonomisë Kosovës, ka qenë një farnenit 27, që ka qenë aji, ka qenë problematik, pra sy se me atë nen, Serbia i ka marë, i ka suprimu, faktikisht, autoritetin e autonomisë Kosovës dhe e ka marë primatin mbi Kosovën. Të bimë është majë në Fakultetin Elektroteknik. Aty kem qenë, me thonë, me qindra studentë, se ka pasë edhe në kamë njerëz edhe ullur edhe. Dhe o bonë një diskutim. Kanal prej kuvenit Serbisë, nuk e ditë ashtë qëfarë funksion është ka pasë, po njëri për tyri ka qenë funksional ka pas në kuvenin e Serbis, ka qenë dhe një femën, ty, edhe kuptohet edhe këta tonë të atëherë që kanë qenë në strukturat udhëhecë të fakultetit. Dhe ai të bim është mbajt të fakultetin elektroteknik në amfiteatër. Në momentin kur është hapë mledhja, kanë ragu një numëri i caktume i profesorëve të universitetit atëherë të Prishtinës. Majzëshmi për i tyre, ka qenë profesor doktor Gazmen Pula. Kanë qenë edhe tjerë që nuk duhet me nështë ta muj me arun në një që kjo i ka 30 ca vjetë, po ka qenë Salem Lepaja, ka qenë Agnidika, profesor Agnidika, ka qenë një Ahmet, nuk më kujtohë se keshku në Amerikë me Miami, nuk më kujtohë ka kalu asistentë që kemë pasë shumë mirë. Por, fatkecërsht, ka pasë edhe profesorë të cilët i kanë arsitu ato. Dhe unë e mbaj menë, Gazmen Pula si kalon me full heqë. Absolutisht, kura kanë hapë më ledhenën për ndryshime, a i ka dalë në vjetëratër, edhe u ka thonë që ju këto janë demagogji, ju keni arë për me shkatru autonomin e Universitetit të Kosovës, dhe me një fjarë në fund u ka thonë që Kosova
Kosova i ka strukturat e veta, vendos vet, dhe ajo vendos edhe mas më konë me Serbijec. Pra, që ka qenë guzimi mal, në të kohë, që une e vlerësoj, të farpune, por ka qenë edhe profesorët tjerë. Profesorët tjerë, është interesant që gjatë mësimit, pra gjatë studimeve, ata kanë qenë domthonë dëshëm nga aspekti patriotik kështu. Për gazmendin nuk kemi pas disi, nuk ka hyrë në ato tema. Mirë po, kur edhe momenti dur, ai tregoi që vërtet është profesor me ide patriotike, me ide çfarë duhet për me qenë. Çfarë duhet për me qenë. Ajo mbledhje u prish, mandej dolën në korridor, jo pe majmë dikun tjetër, s'pe majmë, po u prish, me njëherë, kem pasë mësim me profesor Gazmendin, dhe ka thonë mësimi nuk mbahet, është bojkotu menza e studentën nga spari nga katedra e elektroteknikës, mandej me fakultetet tjera, ka bojkotu, jo krejt, do të thonë jo krejt, ashtu ka qenë kua, por pjesa dërmuese e mandej është kanë fillu masat e dëmshme, kanë fillu që rrëth konvikteve të silët policia, të silët njësia speciale, ka pas ndërhyrje të njësi speciale, ka pas ndërhyrje në konvikt më rena. Shemull, në konviktin ku kem qenë na, autoblinda ka gjujt një gazet dhe cilës, ka hynë nga dritarja, duke 307, ka qenë Loma, edhe ka ra në ta krevetat aty ka qenë i qebë, edhe okal a i katë, kati ku kem qenë na. Bashkë, ka ra. Edhe na kemi qenë këtë pjesën më përpara, kem mujtë dalim, letë, mirë po ata që kanë qenë pjesën mbrapme, koridori më shtim, ka pas problem për më dalë, kanë je keqë shumë për më dalë. Bile, e kem pas i kolegë, aj një farë dedë, Krasnici, ka pas problem me një dorë, dhe mëne ka pas pak të, që me thonë, paralizum atë pjesë, se një pjesë kanë dalë me qërshrafa. Për i katit, kanë dalë pushtë. Edhe a i menzi shokt, se kanë lënë vetë, shokt, e kanë drejek edhe kanë dalë gjithë. Kjo është një gjare që më rinë mendë të në herët. Kanë arë një gjare të minatorëve, kur është kërku dërheqe Ramon Morinci dhe ati grupit që ka qenë në dërheqe, dhe janë mbyllë minatorën trepës, na, si studenta, jemi mbyllë në salën 25 maj atër i ka ndonë, jemi mbyllë aty. Aty, atëherë ka qenë një organizimi jashtë zakonshëm. Ka ardhur ushqime dhe për peje, ka ardhur ushqime për gjilane, për prësheve, që studentat aty ka qenë rrëth 3.000 ose 5.000 veta, që kem nejnë deri sa, ka ndalë minatorët njërë mu solidarizu me ata. Edhe di, në të kohë që ndër profesorët e parë që ka në vizit të studentëve, ka qenë nga zëmën Pula me grune vetë. Se ato e mbaj men, ka qenë mandej ka në arë të tjertë, të gjithë të tjertë, ka arë rezepqosëm, në kujtuat si sëmë, që ajo është figurë ma e dalush më kështu, kanë qenë gati gjithë, por jo gjithë. Gati gjithë, por jo gjithë. Fatë këtë qështë, jo gjithë. Tani, që shedim me një mashtrim, i kanë dzerë minatorë, që kanë shkru një letër që
gjoja kanë londër e që kur kanë dalë ata, ajo faktikisht ka qenë vish loj, po jo nëzër më në atort, atëherë kemë dalë edhe na nga sala 25 maj, këshisoj të një kanë vazhdu në gjarët me ardhin e Miloševićit në Fushë Kosovë, njërë në Fushë Kosovë, atë ku ka qenë edhe Azim Lasi që ka qenë atërë kryetari komitetit krajnor, dhe Burgosja e Azim Lasit, qëndrimi i mirë, dinjitos më mdukët, i ka qusha jasharit në të ku, në lidhje me situatën që është kryu, dhe suprimimi i autonomisë, mbajtja e një kuvendit të dhunshëm, që e votojnë, fatkecisht e votojnë, se edhe aty janë një 7-8 të cilët s'kanë votu. Pra, me gjithat presion, me dhe s'kanë votu. Kujtohet, më duket me lihate tërmkolli, ka qenë njëra nga ato që nuk e ka votu, suprimimin e autonomisë Kosovës, që për mu ka rëndësi shumë madhe, që në atë presion të madhe, kur për 100 e ca veta votojnë, ti me medalë kundër dash guximi madhe, por nuk ka qenë e vetëmja, duke një 7-8 kanë qenë kundër. Tjerë, fatkecisht, e kanë votu. Edhe, është, ajo e ki kry Serbia, prapë e ki kry në njërë ndryshme, po, ajo e ka kry në të formë që ka thonë vete kanë votu, ande kanë i dim mosët që kanë nardhë, që kanë prurë dhe i të situata luftës. Du më fyrë dhe të salën një të torëq, 25 mahit, a ju kujtot fjallime, qëfare kanë qenë, ka posë fjallime? Po, po ka posë mjaf fjallime, se cili profesor gati që është ardhë i ka përshëndet studentët, njërën e vetë. Se cili, kanë qenë mikrofonet aty, dhe kanë folë, se cili, ajo ka qenë një frymëzim, ka qenë për studenta që jemi bashkë, mos keni derë, ku jeni ju, jemi edhe na, kemë drejtë, qëso, që është ka pasë, po kanë qenë një frymëzim i madhë. Unë e di, kur një profesor, në epke përkraje, ajo ishë një stimul i jashtë zakonëshëm, për gjitha ta që Mosaroni aty ka pas njeri që ka flejt në salën 25 moj në ato farë karikat. Sa konë, sa ka zjatë ajo që ka pas njerë që ka narë për i viseve tjera, edhe nuk kanë mujtë mu mësërhu dhe ikonë, aty kanë nëjë, aty kanë nëjë. A që ka qenë aje frymëzimi i madhë patriotikë, po ato punë më ndej u regullun njërë dëzonëshme, edhe pasoj kuvendi i Jugoslavisë për prishin e federatës, ku ndullë undanë Slovenia, Kroacia, përvatsusë të ty në lëshunë takimin, fatkecisht përvatsus të unë me të në ty, dhe ndodhe, shka ndodhe. Jo fatë që vitin 90 keni diplomu. Po. Që shka vazhdu pasaj për ju dhe kjo për ju? Po, unë është në kohën kërë kam diplomu, me njëherë jam punësu. Jam punësu në shkollën elektroteknike Gjin Gazulli në Prishtinë. Atër ka qenë shkolla Miladin Popovic, që është të ka pasë samlin, shkolla teknike, ku është kryesisht shkollë elektroteknike, me drejtimet elektroteknikës. Dhe ku më pasë rrasin vetëm një pagë të marë, një pagë të marë në pagë e ish federatës në Jugoslavë që ka qenë atëherë, se pagët një ndapë i fondit federatës, një pagën e parë, se unë jëmë pranu në tëtorë të vitin 1990, me njëherë në dhëtorë i kanë nalë pagesat, pagën e parë, kur filojshë me punu, nuk të japshin
të epshin në fund të vitit, që është në konë si regullë, shu që ku morë veç pagën e të torit. Nëndorit, më doke, se të torit nëndorit. Kur ka rëdhe tori, është nalë financimi me pretekstin që si keni pranu plan programet e Serbis, dhe edhe aty është një ngjarje interesant që e din krejt më simulancit që kemë punu kolektivi, vit i ri, 90-99, u ndalu financimi për shqiptarë, në nuk morën paga. Sërbë, se ka pas kolektivi i përzim, buku shumë ka pas, sërbë, ka pas bashkënjake, ka pas edhe turqë, aty. Edhe, ata kishim le dhurata për vitri, dhurata shumë të mëlla. Për arsye se ata i morën ka 3.000 marka e dukun e bike, se mjetët që kem pas na me morë, aty në ja kanë shpërnda. Për çdo shkollë, ja kanë shpërnda. Edhe i qitën në tavolinë, se na mandej filloj ajo salarë që mdarëve të ndahat. Ata ishin në një në nënë, ne ishim një në nënë tjetër. Edhe i qitën aty në maje tavolinë. Ka qenë një profesor, një Gjevat Ahmeti, ma ndi ke shku profesori matematikës, ke shku në Amerikë, pa të migru, edhe a i bëjke hajgare me një sërbë, aty edhe për para bëjshin hajgare, qështu, se lujshin ka jere dhe sha, edhe për i thët qysh bërës pjove mare, qysh nuk pjove mare, me i prumë, bile që keni i prumë këtu. Edhe a i sërbë për thët, Gjevat për thët, shumë letë keni, shumë letë e keni. Pra në një planet e Serbis, kajtë pjavëdhëm. Që ta në pjavëdhëm. E më i menë atëfarë shokajet t'hidhur. E fatkecisht, tre profesor, jenë konë nonën e tjene. Unë i kumë cek me një shkrim, edhe me emra, së kumë mujtë me i kursy, për asyë se si edhe aty në konë te e për e kese. Te për e kese. Dhe mënë, masat e dhonëshme në shkollën e elektroteknike do të adinë gjithë që i kanë pranu Arife Uka, motra e Halit Tërnovqit që ka qenë në parlamentin e Serbis, Burisaj, Shashir Uka, edhe ka qenë një Shëqëri Luca, profesori e fiskulturës. Tjertë, ja, tjertë i me konë në këtë të borin kënej, ata e kanë qenë me ta. Qështu? Ata ishin bindun që ata e kanë mirë, që ata pëmunohen për të mirën tonë, që në skemë drejtë, bile atëherë konë ashtu shpreja tyne që ju me atë shtetjen e Ibrahim Rogovës, juve për ju financojnë për jashti, qësë dhe lënashtë, mirë po kryshori ata kanë qenë blokun tjetër. Edhe ka nej vazhdimisht. Ajo është e keqa. Edhe desa jemi nda prej që në kanë hek për objekteve krejt, problemi është që kanë botë kësia, kanë informu për takime, për gjana tjera, në nëzansat për shumë, që u konë problemi që ata edhe metën a nej, po mësimu e apshin nëzansat tonë. Nuk ishë ligjë, në endë se kishim ligjët për me i suspendu. Ajo e pke geografi, ajo gruja, ajo e pke fizik, Borisaj, ajo e pke edukat fizike. Kishim problem nëzansat, u cajke, sidomos kjo kjo Arife Uka u thëjke që ata për ju mashtrojnë, ata për shtu, zonës atëja bëjkëta ishë mësimin, aja të nevike në sonës arsimtare, bëjke problem, ju për ishtini, qëso probleme shka pas. Deri se në kanë qitë prej objekte shkullore, kur në kanë qitë
prej shkollës atje, kemi shku me hynë shkollë, ka ndërfi policia, është lexuar aty një letër që mos të ndoni me hynë shkollë, se përdorim mos aksesi, atër e me kësy, dhe kemi organizu mësimin në, njëherë në objekte private që kanë shumë njëzë, e mandej në Velani e ka liru objektin, këtë objektin, një Fadil Govori, ka qenë, biznesmen, e ka dhonë atë objekt për shkollë. Ajë objekt ka qenë vetëm me fasadë jashtme, po mërën ka qenë i pamër e vetëm. E, në organizim shkollët, unë drejtori shkollës, ka qenë Janus Salihi, që më vonë ka qenë ministri i kimisë, i ministri i drejtësisë, vani se kimisë ka qenë, me bashkëpunim me prind, edhe me profesor, kemë organizu dhe u bo mërmetimi shkollës. Fatin kemë pas, që kemë pas një profesor shumë të mirë për kushtumë, dhe që i ka njoftë gati të gjitha profesione zanatët. Që jeta tina ka qenë që asisoj, e ka qenë dhëndër jam, për burri mutrës, inxhinieri elektroteknikës, po që dike me instalu edhe rrymë edhe ujë edhe nxemë edhe të gjitha këto punte e ndërtimtarisë. Edhe kem bled rasa, edhe i ka marru bankat, i suf dreshaj, profesor i elektroteknikës atër, nga Vrejla i Stogu, që më ndi vdesin më vashër 43 vjeqare nga kanceri, i ka ndërtu 100 banka. Me dorët vetë, i ka ndimu në zanësat, e ka pasmarat aparatin si saldon, drasat e reja, ato konstruksionet ja bëjke me atë aparatin, edhe e kem aftësu atë objekt. E ka bëjnë instalimin e nxemjes, qëndrore, instalimi rrymës ka qenë, i dëmonë veç sigurisë ato orën e ka instalu, edhe kem fillu në atë objekt. Për një kohë shkurtër, ka qenë në shkollat më dallume, kur që jala edhe në mjetet e informimit, sa dhe ka qenë organizu mirë, kem pas bon një kabinet vogël, bashkë ai Isuf Dresha ke shku në vizit të motra ti në Suedi, për një vizit. No? Dhe atje në konsultim, sa ai ka qenë qasi tipi që në vizita kur ka shku, ka këshyrë veç, i ka interesu për këtu dishka, edhe ka shku me dhëndër vetë në një shkollë, me po, edhe të bisedu, ka thonë kësi si e kemë punën atje, edhe ai ka thonë, këto jallëm në kretë, veç që është me i pru. Kanë bo organizimi, prej Suedije kanë ardhë ato aparatura të cilat e ke vendosë në katën e hepër të shkollës, katën e tretë atje me një kabinet vogël, edhe u bëjke një punë modeste me nxënëse. Aty kem kalu prej vitit, kur kom fillu në vitin 90, dhe më thonë, dek teri në vitin 99. Kur ka fillu lufta, e mas lufte e mi këty në shkollë, që nuk kom punu, edhe si bashkëpunëtor jashtë e në vitin 2002. Dhe mas që ka përmundu lufta, e mi këty, dhe kemi vazhdu mësimin në shkollë, dhe sa e më punësu tani në korporatën e energetike të Kosovës. Dhe në vitin 2002, dëmonë, para lufte dhe 99, në një pauzë, tëni 99 një më pranu në kek, po si bashkëpunëtor i ashtëm i majsha do orë, se atëherë kishë probleme dhe me kuadrë, me njerë mas lufte, dhe në vitin 2002, tëni e kom lanë.
shkollën, kom vazhdu vetëm atje. Kem organizu edhe mësimin kur në kanë për ndjekë që kem kalu në Macedoni, kem organizu mësimin të tovë. Të tovë, unë kom qenë në një komunë të Tenovës, Tenovi të ishin, dhe me disa arsimtar tjerë të cilët i kem identifiku që janë asajde, kem organizu mësimin, në kanë shua ta dy klasë, të lira, në shkollën se kishën aty, kem marë evidencën e nxënësa për rreth që janë të vendosën aty, dhe deri sa jemi këthy, dhe ma kështë ka përfundu lufta, e kem mbajt mësimin për klasës 5 dhe në 8, me qatë kuadrë që kem pasë. Jo veç aty, në komunat tjera, jënë konë struktura tjera, arsimtar tjera, që kanë bënë.